Ok, mas por një sen që bota me thonë editimin mos ga bo fra ka bo fatoni, kështë që jam je halal i koft për editim, e ga bo shumë nice me me thonën edhe je, yeah, stash mas por im duke t'ja një stakoni në fillim që je e vazhde në t'i këshirëm që ka bo. Qërshëm veç për magjie. Ta shdoj me po halote o nafci. Ane te kthej. Dikur më qërshëm veç për magjie. Ta shdoj me po halote o nafci. Dikur më qërshëm veç për magji. Ta shdoj me po të në halafci. Nice. Po më pëlqen se qështë e ka njësë në fillim me videos Algoni. Se për me kërë ja ka njësë fillim edhe tashti bën shpesh truke magji. Ama në fillim krej kërë ja ka njësë ma shumë i ka post pjesë e kanalit tina veç truke magjie. Kërë ja ka fillu në 2014-ën. One ja këm fillu 2 vjetë ma sanejnë, 2016-ën. Kështu ja këm fillu të bu video. Ama edhe i këm publiku dhe një YouTube. Ama i këm post në kanalin e më shumë. Tani një kohë ndërprejva mos bu në video. Tani qitë kanale këm hap para 2021-ën. Edhe peq atëherëshit ma tani regullisht këm bo video. Edhe di që jeni të m'lip shumë video në legends, po kom mundu mu këthuj, po pe kom pak zërë mu këthuj në legends, po besaj që e mui me bue shumë shpejt, edhe kena mu këthuj shumë shpejt në legends. Ja, yeah, let's go, vazhdoj në shumë video. Me bo diçka që s'ka ni. Me thëmbu me fjallë Muhammed Ali. Numrat i nase po vi. Me thëmbu. Në në që ka qëtë? Me thëmbu me fjallë Muhammed Ali. Me thëmbu me fjallë Muhammed Ali. Po më pëlqenë që shë ka lidhë me pjesën e Muhammed Ali. Që dhe thëtë që e ko atë shprejen që thëmbaj si një blet. Po më pëlqenë që shë ka lidhë. Amo nice. Nice, po më përqen që u lidhen mirë që ga lidhen. Thon, e dhe t'go alëm. Numrat i nonë se po vi. Me dhe apet me box, numrat i nonë se po vi. Par syje se që janë në në runda për në box që... Jëm njësme t'jam sim në rap po loqi. Don't play cool. You were on OG, veç njësja... Don't play cool, you were on OG. Tash njësja thuj, I fell. Po më bëllën që ka lidhë pjesën MoG Play I Fell. Po më bëllën që shu mundu me lidhë pjesët. Aja, nice. Qa të punë e Aurelia? Pse? Me u nozë, po mos jilu nozën. Ej, njerës, a po me në që isha guri ka u noza? Që edhe në kom u nozë. Milion e ka ma nice. Se ka me... Me stejmen e... Sharinganit. Edhe që. Plus po më shkan edhe me majicën që e kam këtu të... Shendë... Sharingan edhe këtu. Ja, vazhdojna njerës. Ciao Bella, danger me rima, Bella, ja ja ja. Flonu i varë, s'ka shërem, as me qitu i varë, si një bëna. Flonu i varë, s'ka shërem, as me qitu i në varë. E ka lidhë ka qa fell pjesën varë edhe bunar, që dhe me kë që varët pjesa e kanopit këtë, tani që e qesin pjesën e kanopit, shu të e që vjerët në atë pjesën, tani që e duf më silë për më nëzirë uji në bunar. Të që jam ka shkaj fell të që cene për gjyksit Tony Stark. Dhe me thonë që e pjesë, që e
pjesë shë mekanike që i ka ato rezët që i qetë Tony Stark prej gjyksit edhe prej dorës që i ka pjesëve robotike, se njerëz nuk e di a e din të që e di kështë që Agoni është fans i madhë i Marvela, e për që ta e ka lidhen me tregu që është shumë fans i madhë i Marvel, e ka halzu që edhe i pëlqen Tony Starku. Vakti ka pëlqyer, rip Tony Starku, Tony Starku ka dek. Sa shpedin tjetri, tu si lërëtej 360. Të shpet... Ku... Tony Stark, që kom skill. Check on skills, ta shpedin tjetri. Tu si lërëtej 360 letri. E, dhe me thonë e ka mora pjesën që e ka 365 spotin, 365 shkollë spotin Ledri Vula, edhe për që ta mu e ka lidhe në Sa fërsh. shpedin tjetri, tu si lërëtej 360 letri, lulu si dreaming. Lulu si Dream. Unë nuk jam veti, dy engine këtë. Ta, unë e vetë. Oh, Lucy Dream, që është ajo pjesa atë. Dy engine kra, unë e veti treti. Nice. Të më thonë dhe i qëta shërim atë agonit jenë të më pëlqy shumë, që shëkari mu pjesën. Është shumë nice. Edhe shumë fort është. Më i më thonë, ja. Një Kill on vlerësim. the beat, a menon që fero me si lën që shdus. A, Kill on the Beat me nën qofera. Nice. Që dhe me jam maj mirë se fera. Po dhe nuk ka që mu së më pëlqen për vejti fera. Personalisht më zdis. Më duke këta njëri që Bilja dhe Pahir më duke veç ka dhezën, se së konë asë për muzikë, asë për hip-hop, asë për kur gjë heqë. Si një sombrero metafora, një qenë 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 fërë. A, metafora qenë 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 fërë, do me thoni një qenë që e ka atë pjesën edhe... Ero me Ne. fatonin acit, pëhën zaro, pëhën zaro. Pëhën zerë, do me thonë që e ka pjesën fatoni edhe që është element kimik të pjesë ku ka zënë të asidit dezoksibonukleik në kimi. Më pëlqen që e ka shumë një nickname shumë të fort Fatoni ose Patoni që e ka. Pahan zero. This game is ours, tu e myt bita me 24 bars. Dizemi sars të e mytë bitën me 24 bars. Alla e ke myt, e ke shkatru bitën, një myt, dhe ke ka bitën edhe trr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 
bars. This game is hard. Swim with beat a mat 24 bars. Letra shallone. Ho. Undar pre. Ho, undar pre. Beat a mat 24 bars. U bloklu interneti. Tash e a fillaj pjesa e fatonit, tash t'i qim qapë. Mushi Air Jordan me tega. E mushi Air Jordan me tega. Dhe me thonë një pjesan edhe tegat edhe Jordanka, dhe me thonë që ka lidh. E mushi Air Jordan me tega. Me tega. Nice, po me qenë shri. Edhe gjëjnë, kështu nice, po me qenë shri lidh, shri si pjes, shri ka lidh tri. Haha, për mësë në fituru SpaceX i raketa, dhe me thamë pjesa SpaceX Elon Musk që i qënë anijet e në hapsirë. Nice, po me qënë që ka lirë shumë fart. Keta sa do shkruet suksesi me vep. Pra vjen të na edhe në qitët të mfleta. Vjusat e lomlomit i blejta. Ha? Vjusat e lomlomit i blejta? A ke ble vjusa? Pedi shë ka thonë. Le, si ka blip, po i ka thonë kështë si metaforë dhe me këtë ha, a i kom blim vjusat, ha? Me bu dhe me thonë një loj ironie, po më pëlqen shë ka lidhen. Edhe është e vërtej që kur ka dojë lomlomi, qatë ku ka dhejës, ka gja shumë, u konën shumë flokë edhe shumë ka dhejësën si pjesë, si melodi.
Do të thëmë pje konga lëm lëm që e ka po, se u konë si loj parodije e kongës të Elvanës bën bën. A mund që atë kohë e di që e ka po të dhej, s'ka gja shumë gjithë kohë në bëna po e në Instagram, ku dhe që hesha në rrëtë social, po ndoll faftoni me që atë kongë u konë e pa mujtë në Shnia e njejta, si zorë të bodrit për kejta planetër. Kena ra me flejt me një dream. Kena lëm me flejt me një dream. Ato e ka zhu atë pjesën që e ka qit, e mas e ka qit, nuk e ka prit që edhe ka ra me flejt edhe dnisëm e ka marrë vesh që ju ka bu super mega heta e pjesa e Kongës. Jena që më ndjesë gjdo portal në Balin, ju vjeni noti që si jom Prishtin. Mina në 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 këthej, këthej mi shpok. Jena që më ndjesë gjdo portal në Balin, ju vjeni noti që si jom Prishtin. A, po vish një sen, fatën, që e zeglavit në atë kapu që vlo. Që e zaglavit, Allah, s'ki nevoj mu zaglavit ka poq, veç e nën edhe u kry. S'ka nevoj, pëse me nu, të të që mu më nu ashtë. Sarim që zonin ma ka një edhe në kin. Ha? Zonin ma ka një edhe në kin. Ju vjeni noti që si jon Prishtin. Po mu sarim që zonin ma ka një edhe në kin. Ma ka një edhe në kin. E që pak? Yong xin qi ya, yong xin qi ya ya, yong xin qi ya. Po, njerë dhe ta fulla me ambasadorin e Kinës, edhe tha që një loj ambasadori që e kem këtë, për që e përfaqësën Kinën, edhe tha që u ngushëm kjo kongë edhe në Kinë, dhe më thonë ka pas ndikim të madhë pek Kinës. Po ashtu se shpejti ka me ardhe dhe një pjesi demo ka që ka me shku edhe në Japoni, në Tokyo. NANI? Po se është e vërt... Një vjetë strejt, jem kom vetët të e gjithë. A, po në përqe ka kalzu një pjesë që mas një vjetë, dhe me thonë nuk ka publiku kur gjën në kanal të vetë i një tubë, tani mas një vjetë i... Bitches që somebody said fly boy, bile aeroportit do me dhomë gates. A, do me thonë pjesën gates, do me thonë pjesën e aterimi që është dhe me të fluturu si aeroplan. Po më pëlqen që ka lidhen, që dhe me kem shumë nalt me juve. A, golden plates, a... Kish bua si shkon kesh. Hej njerës, mës harroni. Po një subscribe, për më rri unë golden plates. Mas pori me mor të argent tani golden plates, se ju. Pse mos me mor golden plates, qa këm që s'mar golden plates, allo. I'm looking forward for the next date. Nëse s'kom pëlqy atëherë ti ke linë për me hate. 100% real views, asnjëherë si kom pas fake. Kur e di që kom e mri, du me di që ja ka... kur e di që kom e mri, du me di që ja ka vlejt. Du me di që ja ka vlejt. Du me di që ja ka vlejt. Ja, ja we reaching the stars. Du e myt bitën me 24 bars. Po më bëllqen. Da me tha njerëz dhe... Fyre e ka... 24 bars. Ja, this game is ours. Tu e myt ditën me 24 bars. U kri konga. Pra njerëz, me dha një vlerësim ta më për kësaj konge është prej 1-10 është prej 1-10 do me thonë unë pëlqej shumë si kongë. Unë ka pëlqy edhe atëherë kër e kungue e le më tash, do me thonën, është shumë kongë e fort, shumë pëlqen pjesa e bitës që kanë bëhë, pjesën e editimit që ka bëhë Fatuni Halali Kuft, se prime është shumë zërë me edituë, do me thonë është në ekstrem zërë për edit, do me thonë është në ekstrem zërë plusën e që sa jem të mirë me YouTube që një vjetë e gjysë edhe prime njerëz është shumë zërë, shpesh herë dhëtë me kaliu ka zisa orë për me editu një video. Edhe mu i me thonë që në ekstrem zërë, edhe pse
stash pak ma let mu ka letësu për ashtu e vy puna e kursit që më të e kry kursin amo apet është në ekstrem zër njerës me ditu pra njerës ka që ke video për tët më sara nga bo like subscribe, share video edhe shi një video tjë peace out.